të lumpna për ty Shqipni. Gjitha të mirat ti mi ki, pa të bjeshke, pa të vri, vajza e djem për bukuri, pa të nder, pa të burni. Ti ke qenë një zoj e ran, burrat e dheut të kanë thirnan. Rritë djem, rritë sokola, shumë prej ty ne i njofti bota, të pati njofti gjithë Europa. Por të ndau, këtë copa. 500 vjetë të Turkut ka pushtue, 50 vjetë të pushtoj Rusia, këtu të lanë të gjithat këqijat. Tu ndau vlla me vlla, me njëni tjetrin shqiptarët me u vra. Komunizmin të e prunë Shqipni, të i prish kish, të i prish xhami, të i ba kampe për qëndrimi, burgjet rana dhe pushkatimi. Me nim të Zotit, erdhë demokracia. U gëzua shumë e gjithë Shqipnia. Demokracia si e ke mëndrue, nuk na erdhë si e ke menue, vetë se emrin, ja ka ndrue. Njajtit mbeten në detyrë, nuk e lanë në poplin e lirë. Mori tur populli shqiptar, dolin gjithë jashtë kur beqar. Të gjithë trit jashtë kanë shkue, në gjyrën venit me janë ndrue. Ti izolum për 50 vjetë. Komunistat thoshin do fjallë, më nejtë mirë ti më redial, me punu mos me ba fjallë. Të pret spaqje të pelena, në të gjitha antë rrethu me tela. Halalu kjoft, ju djem shqiptar. Me forca tuja keni dal. Me pun të rana keni punue, në përbot jeni shkollue, shumë zanate i keni mësue, disa firma tu drejtue. Po filloj me i shkru këtë fjalë, ku do t'jetë populli shqiptar, Zoti i madh ju aprift marë. Veç Shqipnin ju mos me harue, me gjdo fjalë ju me një muë. Firma tuja me anë Shqipëri, e me i punësu këta djemë të ri, se nuk kanë ku me punue, në Gjermani po dojnë me shkue. Kërkojnë strehim në Gjermani, mos me u këthyve ma në Shqipni, se në Shqipni nuk kanë ku punojnë, veç me dalë malit e me mjell drogë. Me mjell drogë e prostitucion që në Shqipni nuk ke zakon. Nuk ka qenë zakon Shqipni me shit gra e me shit fmi. Në Shqipni shteti i mirë ashtu drejtue. Por nuk ka për ka me punue. Se kemi pas një rrezikëzi, në Shqipni u ban 60 parti. Me njani tjetrin tu ngatrue për karrige tu i luftue. Ju bajthirje, ju djem shqiptar. Në Shqipni një për me ardhë. Me një mu këta pushtetar. Në përbot ju jeni shkollue, disa prej tyne me i zëvënsue, disa prej tyne janë të moshue, janë lodhë shumë duke punue. Kanë punue e kanë hje keq, tu drejtu tash 60 vjetë. Pushtetarët tanë mirë janë tu punu, rogat e veta i kanë shtu, pensionistat shumë i kanë gëzu. 3% pensionin ju a ka shtu. Me i shtrëngu shumë, mos me bo lafe, nuk ju dalin as për kafe. E falenraj këtë qeveri. Thot në Shqipni nuk ka pleqni. Në parlament venim ashtë marë 67 vjeç pensionin me odhan. Se na kushtet ju a kem plëcue, 100 vjetë të gjithë kanë me jetue. Qeveria jonë e nërume të persekutuarit i ka afrue, se hala su ka besue, po thot vota ju me u dhanë, se ma vonë diçka do e bajmë, se ma vonë dë bahem i mitë, kur t'na baje qare fiq. Mora letër unë me shkrue, lëtë për faqe janë të më shkue, po vajtojnë këto bjeshk të larta, se në gjithant ju ka ra flaka. Këtu kanë bet veç pleq e plaka. Pasurin tonë si e ka në toka, dënë me e marë kretë Europa. Shqiprin e bani hanë me 2 porta. Me lëviz lirë, s'po në lebota. Ju bajthirje ju djem shqiptar,
Në Shqipni ju për me ardhë, në Shqipni me investue, ta djemtri me i punsue. Mos me i lanë në dyrët e huja, se Shqipnia ashtë e juja. Diçka deshta mi u thanë, tanë minjerat në i kanë marë, firmar turke në i kanë zanë. I shfrytëzojnë veç për 10 vjetë, blej kanë për 30 vjetë. Për 10 vjetë i kanë shfrytëzu, e tash puna ka maru. Shteti jonë për rinë gjumë, të gjithë punëtorët kanë metë pa punë. Ju betohem në dritë dilit, fukara janë për thest millit. Pushtetarët duhet me e ditë, pasuni e poplit nuk duhet me e shit. Besa e Zotit jetë në fyt, nafta e gazit, i patosit, janë gjithë pasuria e poplit. Shqipnia e shqiptarve nuk ashtë kur e pushtetarve. Ju përshnes nga bjesht e larta, nga venlinja ime i balla, nga i balja e në rume, se kur kjo luft se ka pushtue. Luft me turk e luft me serb, me komunizmin 50 vjet për ta mbrojt venin e vet. Të ndëruar teleshikues, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionin Votër Folk. Si gjithmonë, këto ditë kemi qenë të pothuaj se jo në aktiv përsa e përket emisioneve televizive, por që nga sot do jemi çdo javë në emisionin Votër Folk. Prandaj, përshëndetje për të gjithë shqiptarët kudo që janë, urojmë sa më pak të këqija dhe urojmë shumë të mira, progres, një jetë të këndshme, edhe se vështërsit po na sillen në përkëmbë pa fund, pa numërim, por gjithsesi shqiptarët janë mësuar me vështërsi dhe më të mëdha. Edhe kjo do kaloj e do jemi shumë mirë të gjithë. Unë përshtes çdo familje shqiptare kudo që është brenda dhe jashtë atë dhe do ju uroj jetë të mirë, të lumtur, progres, sukses dhe shëndet të plotë. Njëherët ju informojmë që nga dita e sotme do të vazhdoj emisioni Votër Folk, si që ka pas ritmin me risi të reja, me programe të reja. Përshëndetje për stafin ton, i cili asnjëherë s'ka pushuar, në asnjë moment nuk ka qenë inaktiv, por ka qenë gjithmonë në balë të problemeve të cilat ka shoqëria shqiptare sot. Njëherët përshëndesim edhe zonjën Ana Preka, cila po kontribon në këto ditë, po qenë afër njerëzve, është gjithmonë pra aktive me fondacionin, me televizionin, me Anaturs, me të gjitha çfarë kërkon jeta në këto ditë të vështira. Sot do prezantojmë jo vetëm kulturën dhe artin e një treve shumë të rëndësishme shqiptare, si që është i ballja e Pukës me rrethinat e saj, por edhe rezistencën që ndreset ndërkohëna dhe sigurisht do të flasim për një familje e cila ka emër të mirë në mbar kombin, në mbar hapësirën shqiptare, për gjithë veprimtaritë e saj në shekuj. Aq më tepër nga lufta e dytë botërore deri në ditët e sotme. Dhe ku më mirë se një 80 vjeçar që është dëshmitar okolar i ngjarjeve të ndryshme, ai din të na thotë për të gjitha që ka ndodhur, ai din të na thotë për kulturën e asajane, për veshjet asajane, për çiftelinë dhe këngën asajane, për dasmën asajane, për mortin asajane, për gëzimet asajane, njëherët edhe për gjithë çfarë duhet të ruajmë ndër breza. Pra, për ju të nderuar miq, unë kam ftuar në studio Ndue Gjur Miraka, ose më shkurt Ndue Mirakaj. Dhe sa për një prezantim të thjesht paraprak, është nipi drejt për drejt i Kol Bip Mirakës. Ish ministër në kohën e zogut, pra mbretërisë, ishte antar parlamenti, por ishte njeriu që shkollën e parë shqipe në ato krahina e ka hap pikërisht ai. Ndue Miraka, mirë se erdhe. Mirë se gjem, e ju falemnderit për
ftesën. Për ftesën. T'jam mirënjohës që ti ke gjithë kohë dhe ke pranuar ftesën tonë dhe sot ne komunikojmë me publikun shqiptar brenda dhe jashtë Abdeut, ne komunikojmë me të gjithë njerëzit që na njohin e s'ta njohin, por që sot do ju tregojmë atyre diçka që dje nuk e kanë ditë dhe deri këtë moment se kanë ditë. Nduj Miraka, vjen nga i ballja e Pukës. Na thuj diçka kur është vendos familja Miraka parafërsisht historikisht në këtë trev. Familja e Mirakajvet me kohë, është njoftë në zonën e Veriut, jo si familje pasurë, po një familje patriote si ka ra në disa lufta vetëm për mbrojtjen e vendit vetë. Edhe jo të nërhytu asë një shtet tjetër, vetëm për mbrojtjen e vendit dëgjohës edhe mos deshje për më ardhë kush i huaj edhe me jesëmua vendin tonë. Por t'jemi ne këto. Qysh me kohën e i pari, ka kontribue, qysh në vitin 1912, si ishte Levizjet për flamurin, me siguri se kjo ka qenë në... Po, edhe në Puk ishte një divizion ushtarsh, edhe Bib Mo Miraka, baba i Kolbib Miraks, bashkë me baraktarin e Buzhonit, të Thashit, Frok baraktarin, janë bashkue dhe i kanë bashkue 300 burra, edhe disa i kanë shue në Kosovë, me të hi, edhe për të ble arëm për me ira divizionit në Puk, për me gëris flamurin turk dhe me ngërit flamurin shqiptar. Banë sa banë, i morën arëmt me 300-400 burra, i duelen edhe u banë një luft shumë ashpër, atë marrë vesh, por me gjithse këta duelen fitus, flamuri turk u gëris, edhe u ngrit flamuri shqiptar. Edhe u banë një ceremoni madhe të kisha e Shelës, ku morën pjesë gjithë rreth i Pukës edhe gjithë krahina tona. Puk me Vdit dhe Dugazhin. Gjithmonë të udhëhequr nga Bib Mo Miraka, baba i Kolbib Miraks. Se këta janë shumë interesante për publikun. Dhe mbas ngritjes flamurit, çfarë ka ndodhur me familjen Miraka? Si kanë shku, si kanë filluar ngjarjet? Mas ngritjes flamurit, ato marrë vesh, Kolbib Miraka ishte një njeri si kishte kryer shkollën në Itali, edhe erdhi në prefekturën e Shkodrës, kur karu shkollën, dhe i thonë Zoti Mirakaj, ku dënë ti me të shuë me punë? Ka thonë, unë duhe me mua me nëres shkollën time një bale, të mësohen, të mësojsh 13 fshatra. Edhe mësues i këti fshati dhe të mund, edhe mendoj se deri në pension, unë do shërbej këtine fëmijëve të këtyre zonave. Edhe, shtu si erdi, u mendimin e Luiz Gurakusit edhe njerëzit që ishin atë, mendim në gjithë vitëve të asaj one, u ngrit shkolla edhe... E parë, Shqipe? E parë, në trevat. Edhe, Kolbib Miraka punoj me 2 turna. Në 8 deri në 12 të fshatrave që ishin afer, në orën 1 e mas të fshatit i Ballet dhe për rreth. U bon edhe edhe si përgjes në ato krahina për pajtime gjakesh për njënën për tjetër. Në 1900 përpara këtu i erdhi një lajm si Kolbib Mirakën do ta shohin përfaqësues në Tiranë në parlamentin ose në mbretërinë përfaqësues si i Ballës. Megjithëse nuk ishte i dëshirë shumë për me e lënë shkollën, por u detyrua edhe shkoj aty, edhe i thonë, në gjë, Zoti Mirakaj, me ju drejtua drejt zotnis, mallnis, mretit. Edhe me i thonë, mallni, ti me të vërtet je mret, edhe u kënaqem se u bë mretnie Shqipëria, edhe ti shoqërsi
u bon emret, por nuk jetu sjell mirë me zonat e varfna të Krajinës, Pogës, Dugaxhenit edhe të Merdicës. Pse? Ti as një punësim nuk po i bakuj, me pas punësim, vetëm 1/10 e gjithë shahit ti po ja detyrosh. Pra, me një fjalë, atje janë konë marrë më tepër me bakti, 10 bakti, ose 10 lop, ose edhe kur u bashkua kjo Kollomosi, sakin tal Kollomos, 1/10 u deshke me jadhon. Jo me shua Kollomos e tena, po me shua lek. Edhe disa burra si kundërshtuan, këta pak për para, i ka shua mareti gjendarët edhe i ka varë para shpjeve të veta. Sikur, si kënë Në i balë, ato që kanë po, kundërshtuar vendimet e mbretërisë, ato i kanë varur në katon atje për t'i bërë shembull, apo? Shumë e drejtë. Edhe i thotë, nuk mund t'i harrojmë që ata burra si ti dhe urdhën, edhe vënove 3 konshin edhe i ekzekutove. Prandaj, ky ishen disa burra si Jak Marketa, shumë nxjerrëzi nga Mjedha, edhe ishen prap, edhe disa tjerë si u varen edhe i thonë se nuk jetu ba mirë me këtë punë. Çfarë qëndrimi mbajti mbreti ndaj Kolbi Biraks pas kësaj kërkese? Pas kësaj kërkese i thotë, si përfaqësues, Zoti Miraka, nuk janë fjalë të për një deputet, prandaj për vetje pas. I ka thonë nuk më trem asë një gjanë muhe, ato marrë vesh, fjalë të bua nuk më tremin, që më jam përfaqësuesi i 3 rretheve. Prandaj unë, edhe sa dhe të bëjsh me mua, dije se të tanë Pogë, Dugaxhin, Merdit, i kitë tonë të dera. Edhe doli nesërt, makina si deshke për të morë këta, nuk e mori Kolbi Mirakën. Ma vonë i prunë një makinë luksoze dhe thonë me njësë. Pra në makinën që kishtë ullëtu për herë, a i të nesërme nga parlamenti, kur ka dalë, nuk ka ullëtuar, por i kanë thanë që do të qojmë special. Do të qojmë special mirë. Edhe a i kuptej, edhe i thotë, mirë, shkoj pju një kafe, dikun edhe i thotë ati zotnisë. Shkoj shoferi? Shoferi i thotë, pritëm aty se do vekë. Do presisht ja 2 orë, se Amazon, pas taj do ikim. Kura puna, i thot ati, a je burë, thot ti, si të më njësish për Shkodër, pare sa të dush, se mu ka ngrej i farë kurthe, po. I thot mos i gale, morën një makinë të keshe, edhe shkuen në Vorë. Ku këthehet në Vorë, i dulen 10 gjendarë, me një oficer, edhe i dulen për para. Kolbi Miraka ishte përgatit me bomba, me gjona, si në kohë se do të hapin derën, me jeleminua. Mirë po, oficeri e pa u tarkën. Nuk ishte tarka që i ka dhanë mëreti, edhe i thotë kalla. Iku e shkoj kë drejtën Shkodër, edhe e mori mëretin e i thotë për sa t'je njeta, unë i herë në parlamentin tonë nuk marrë pjesë, edhe me vjen kësë, se shqiptari nuk e pretë shqiptarin. Edhe kështu, lajmëri i balën, edhe i duelen 100 burra për para, edhe shuen një balë. Në atë kohë, u dueli ky, edhe u arratis në Maltë, se erdhen një forse madhe gjendarësh, u arratis Kolbi Biraka me 100 burra. Po shumica nga mahalla jonë, por u arratis. Edhe erdhen gjendarët edhe morën shumë të Mirakaj në burg në tërnim. Bile një, kushëri i joni, dush Miraka, u morën në tërnim edhe ka vdek në firin të Vlorës. I në tërnim, edhe sët nuk i djetë vorri. Pra, Mirakajt u morën... Pati ndonjë balafaqim midis gjandarve dhe këtyre... Absolut. Ku është ku plagos kolla pastaj? Atëra, mos anej, erdhi, edhe kolla ishte, Kolbi Miraka me 100 burra, ishte malet si nuk mund shku kënë shpi, edhe
Jugoslavia, ti se, deshti i mori tërë Shkodrës për ta pushtuar. Për të pushtuar Shkodrën. Si gjithmonë kjo është. Edhe Dugazini i bën thirrje Kolbimira se ky ishte i njoftë me ishin e sabura malit, edhe i thot me armën e animue, me 100 burra nga Puka, nga Merdita, edhe zonë pritën një shllak. Edhe u bën një luftë shumë e ashpër, shumë e madhe, edhe këto u vranë shumë, u plagosën. Por Jugoslavia, ata si kishin ardhë, u kthyen ka kishin ardhë, vdisën shumë, por në këtë rast u plagos Kolbimiraka. Jo u plagos, po u plagos rënd, ju bë koma e maj, copa, edhe e kapen. Mirë po tash, për ta shkuar në Shkodër, kishin frikë se kishin shumë njerëz. Ato morën vesh. Kishin frikë se mund ta ekzekutonin. Jo me shlosh, po mund ta edhe ta eliminojnë. Edhe e shkuan te mjeku i Karmës, është kanë mjek popullor, edhe do ta fanoroj unë për iftohet edhe fanorojnë gjithë fisi juën, e shkuan edhe... A janë bën me emrin këtij mjekut të Karmës? Ja, vetëm mjeku i Karmës. Apo atëherë ka qenë me emër kështu do të thotë? Po, mjeku i Karmës si shtëpia, edhe atë të keq quhet mjeku i Karmës. Edhe ka shkuar, e ka marrë Kolbimirakën disa ditë, po i rrethuam me njerëz. Edhe atë kanë prokalin, edhe ka shkuar për pushime në shtëpinë në shtëpinë vetë një balle. Mirë po ishte atjena, ishte viti 1943. Në lajmizi erdhi, Kolbimiraka dhe tonë popullit shqiptar, edhe i thonë se komunizmi po vjen në Shqipni, prandaj ajde burra ta mbrëni vendin tuaj, apo Kolbimiraka ishte një njeri si kishte kryer shkollën në Itali, e ditë këse çdo të thotë komunizmi, edhe bashkoi 7 barakte e Pukës. Bashkoi edhe të Merdicë, me në krye kapitan Zhën Markagjoni. Edhe i bashkoj një balle, edhe thonë në shën një burra. Komunizmi po vjen. Komunizmi ka këto tradita. Burgos dhe interno ton intelektualt. Nuk ia asnjë gjë private. Djemë tonë do të bëjnë 4 vjet, 2 deri në 4 vjet ushtri pa lek. Asnjë vajzë nuk martohet për pa bën 2 muaj në aksion. Edhe s'do të kenë asnjë gjë kush private. E thonë, ne do të vdesim. Si thonë ju, a do ta mirëparesim? Thotë, ne do të vdesim të tonë zona e veriut, ne do të vdesim, thotë, edhe atë sistem nuk e pranojmë. Edhe kjo thotë, pra në gjani, vllaznit e mi, djemt e mirakajve të partë do të jenë si do të vdesin. Edhe shashtu bon. Vdish noci? Atë na, u bon. Në Smiraka u vra, se erdhe edhe ky kishte kryer shkollën, po duke pa se Shqipnia në rrezik, iku nga Italia, Franca, edhe erdhi për ta ndihmuar Shqipnin, edhe u vra një balle. Frend Miraka, edhe ky kushanini i tyne, edhe ky u burgos, edhe u pushkatua në zallë Kirit. Po Kolbimiraka ishte i vllai Kolbimirakës, edhe ai në luftë u vra në malin e Kolçit. Edhe kështu si pra, jo një, po mosë 20 e sa djem e burra u vranë edhe u pushkatuan kundër komunizmit. Ndu Miraka, është një rrëfim aq sa i dhimbshëm, aq edhe burrëror, aq edhe fisnik. Po thuaj se nuk ka shqiptar që për fiset e mëdha, të cilat kanë pësuar në kohën e komunizmit, nuk kanë pak dijeni. Unë kam dëshirën këtë emision të afrohem pak pikrisht tek mirakajt gjatë periudhës deri në vitin 1990.
Çfarë ka ndodhur me Mirakajt, përfshi dhe nduj Mirakajt që kam në studio? Njerë po. Ishte një si u vëra në Lush Martin Miraka, kishte dalë edhe ishte i moshuar, po kishte dalë kundra komunizmit bashkë me dy djemë, me zën Lush Mirakën edhe mu Lush Mirakën. Edhe u vëra në shkamin e rajs, e për mos më ra në dorë të komunizmit, ka ra në drinj, edhe nuk e djetë asvorje. Plum Lush Miraka, shkujti ishte ushtar, edhe kur e pa se në gjithë bataljoni po thonë betohemi, ai hosi kapelin, rrypin edhe këmbalet, edhe thot, unë nuk betohena kur, poshtë komunizmi. Edhe ai e marrin dhe e kanë marrë zvarë të gazerma ata lirizajt si thonë, e të marrë vesh, edhe se nuk i dihet farë vore se ku janë. Po internime? Internime. Këtë rëbt e familja e Kolbi Miraks, që Kolbi Miraka ditke edhe me i marrë njërzit me veti, por i lakton bashkë me neve, atë marrë vesh, i morën gruën të dy djemët, se djali i malë jo vra, edhe të dy djemët edhe jashmën një întërnim, Kolbi Miraks, shkoj edhe morën edhe familjen e Pashuk Bib Miraks, edhe të palë Bib Miraks. Edhe i dërgun në? Edhe i dërgun të Pelen, edhe fëmija kanë shkua 3 munsh, edhe 2 vjeç e kanë arë 45 vjeç nga internimi. Të lirë. Ti sa vjeç ke shku ti? Ti vetë. Ti vetë sa vjeç ke shku Unë 83. Jo, sa vjeç ke shku në internim? Një internim. Unë kam shkua 2 vjeç. 2 vjeç. Edhe mu nuk më majtën shumë adje, se nuk ishte kush nevojitet, kush të majke afër. Ju e dash edhe për punë, te pastaj e për normal se puna ka qenë... Edhe, kështu si nuk më lanë shumë, por unë prapu ktheva, po me ta një internim në Puk, se s'pata asë një lejtë drejtë. Në mbështetje. Pra, dhije disa, unë i herë, jam i knashën, ose jam kërëlartë, ma si, çdo njeri i Mirakaj si ka ra në burg, nuk ka ra vetëm politikisht, vetëm me zbatua fjallën e të nërurit Kolbi Miraka, si edhe sa t'je njëta, ne, breza tonë, mas mësime tia, do të shkojmë. Bravo. Jam shumë krenar që të kam në studio. Falënderoj shumë. Njerëzit, si më kanë nimu për t'i zerë gjonat në arshiva, se komunizmi i padhënua një gjon shumë pak. Edhe bile duke edhe na i njerue, si janë konë pasanik, kanë vra, kanë njën tjetër, pra, jo sikur është konë. Fakti është si janë të gjitha në përëshiva. Idealet, ju është duk më mirë kapitalizmi ose mënyra e jetesës deri në kohën që ka ardhur komunizmi, se sa kjo kohë që kanë afruar si të merë, si të vështirë dhe, është të vërtet që ka qenë vështirë, por që nuk mund ta bëjmë krejt, nuk mund ta lëzim krejt, sepse ne deri këtu ne erdhem. Për fatin tonë të mirë, kush ka qenë familje mirë, pikrisht edhe ti, që unë kam njohje tash i pothuajse për familje Miraka, edhe ti e ke gjetë veten duke ruajtur parametrat edhe karakterin dhe moralin e familjes Miraka, e ke gjetë veten sepse krejt kot nuk ka mundur kush që të luajë me në Mirakën. Dhe duke qenë se ne sot jemi në kuptimin e mirë të fjales, jemi tek pjesa që publiku shqiptar nuk mund t'i marrë sot të gjitha mesazhet nga në Miraka. Por ne kemi dëshirë që të kemi pjesën tonë të rëndësishme, si që është ngjarja e lulës në Francë. Është pjesë morale. Qose me dy fjali kam dëshirë Lula Miraka si ka qenë puna. Herë, në Lula Miraka karu shkollën, bashkë me vlajnë e saj Nos Mirakën,
Ajo, unë njofë me një, si nuk ishte shqiptar, ja shumë, edhe me dëshiren edhe të vlajtë njën tjetër u martua, po një meti, po një vjet e sa 2, kjo u bo me 7 tonë. Mirë po, ai burri thot tashti, ta hjekush fëmin, se unë nuk të kam marrë për fëmin. I thot kjo, e din thot se unë jam shqiptare. Na nuk martohna, na martohna. Për trashëgimi, martohna si është e natyrshme. Edhe e nxori për jashta, edhe i thot, ti mon shpiritohen, po shkua me eliminua fëmin, jo. I thot kjo, dirë sa të vdes, unë nuk e eliminoj. Mirë po, në atë kohë, kjo dha gjukatës, edhe i thiri gjukata, edhe i thot, ha, Lula Miraka, që thot ti? Thot, a do më nda me këtë burin? Thot, unë nuk do më nda, se ne kur t'japin fjallën, shqiptari, kur të fjallën të epë dhe jetën. Po për nërshej, i merë edhe tjetër të jetën, i thot. Thot, mirë. Ky burri thot, nuk të në me jetu me ty. Edhe unë thot, nuk po jashtu. Këtë fëmijë thot, këtë fëmijë thot, do të paguajnë kë. Jo, thot se nuk ka nevoj me pagu për fëmijët, se me konë me pagu e ma në shpijet vetë, se djali janë shtja saj, i ati. Edhe jemi se unë e kam në barkë, por i ati, se ne i zjesim gjithmonë emnin një babën në shqiptarët. Çfarë ndodhë gjyq? Po, i thot, tash ishte në mes gjukatës, edhe në Francë. Edhe i thot, qa kërkon? Thot, unë kërkoj diçka. Në qofë se ju si gjukatë, i një dakërt, edhe ky, bashkërti jam, si dhe se e pata bashkërt, së da saj ditë, si më gjohë një tjetën, të bjenë dakërt, se për hatër, për seftin tem, edhe i herë për herë të funit, do ta përqafoj. Edhe kjo, Lula, në mes të gjyqit? Në mes të gjyqit, e kishte morë një baret italiane, si mas asaj, edhe njën të anë i siti dorën, a i borë i siti dorën për ta përshafua, që nëzori pistoletën edhe i ra në fyt dhe i dolin kërë. Edhe u bënë me thot, qa bënë kështu? I thot, unë thot, a vravakëm, se nga ajo e thira. Edhe kështu si, ajo në atë kohë, ishte edhe aty, ishte edhe me u ekzekutua. Kjo, si e boni këtë gjithë. Mirë po ma vojnë atërë, gjukata, ashtu, edhe... Në fundë ka bë pak burg dhe është liruar. Ka bë pak burg, edhe a liruar, bashkë me djalin e vetë, e ka gjik, e ka shkua në Amerikë të Aja dhe të baba i vetë. Brava qoftë. Të ndëruar të leshikues, pak publicitet dhe rikthehemi sërish të emision. Sa të marrë lekë të burgut, ta në lekë të janë të bëja. Ti vetë të më thuj pa, që me thonë ty me, marrova mas të jetë. Supra! Gruja! Nuk ishte makina rrugës, pa pari taksi.
Po marë anators. Pa, se a di numin për mëndsh. 022 800 801. With that pretty name flow, come on home to your adobe and slap some mud on the wall. The roof is S'pas ka ka risko jem. there's loads of roaches in the hall. Speedy Gonzales, why don't you come home? Taksi, Benz, anators. How come you leave? Ana Tours Taksi, e para kompani në veriun e Shqipërisë me shërbim taksi 24 orë non-stop. Cilësi e lartë shërbimi, siguri dhe profesionalizëm në çdo kohë për ju. Mjafton vetëm një telefonat dhe Ana Tours Taksi vjen me njëherë tek ju. 022 800 801. Zoti Miraka, jemi në pjesë të dytë të emisionit dhe duam sigurisht me një rrefim konciz, siç ti e ke zakon, që fjalët i gjen të sakta dhe të plota dhe na i çon tek njerëzit, na i çon sa më të kuptueshme dhe sa më bindse. Un kam dieni dhe këtë mund ta pohoni ju drejt për drejt sot. Hebrejt kanë qenë problem botëror. Mirë po hebrejt, Shqipëria dhe shqiptarët janë të respektuar dhe nënkombëtare, ndërkombëtare, sigurisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës special për mbrojtjen e hebrejve. Ka një ngjarje për mbrojtjen e hebrejve edhe në familjen tuaj, në zonën tuaj. Si e di unë, edhe si është e vërteta, në atë kohë Kulbi Miraka ishte ministër i punët mërmëshme. Edhe hebrejt në Shqipëni u ndosin nga Gjermania. Edhe ky, 2000 hebrejvet i pajisi me pashaport shqiptare edhe i njësi në një vend të Italisë, nuk e di mirë me ashtu, se ishte i mbrojtur nga Amerika. Edhe iken Ju a shpëtoi jetën. Ja u shpëtoi 2000 hebrejvet edhe i shëja dje. Ma vonë, edhe marrë vesh, ra puna se si ra. Edhe Kulbi Miraka ishte në Itali, po ishte në ashtu të fretneve, me një fjalë. Lese ishte nga koma, po ishte atërë edhe i më shumë, ishte edhe kanë ardhë disa përfaqësuesat hebrejvet, edhe kanë kërkuar Kulbi Mirakën. Edhe i kanë thonë të ashti, sa dënë prej nësh, si ne i ki pështuar njëzit unë. E i ka thonë njëherë, mua më vjen, nuk duhe me ma përmend, e thonë, se shqiptari nuk merr lek, pse të bojnë Një të mirë. Pra unë bëll jam i nevojshëm për lekun, po nuk duhe asë një gjë. Por unë një një knashësi, se kam bën vetëm një gjë, si e bën shqiptari, si në shpinë e vetë, nuk ka lek kush, ata as Gjermani, as Italiani, as kurkush, si të ne i vrasin njerëzit tonë në shtëpi tonë. Një mbyllje hermetike e shkelqyrë. Atëhere, kam dëshirë në Miraka me që emisioni im është Votër Folk. Dhe Votër Folk ka brenda të gjitha këto. Kulturë është kjo. Ne mësojmë sot shumë gjëra dhe është mirë të mësojmë edhe për familjet të cilat nuk i përkasin këtij regjimi ose kundërshtimit të regjimit. Kemi dhe familje të shkelqyra që kanë jetuar 50 vjet, kanë kontribuar në kohën e komunizmit dhe kanë emër të mirë dhe janë familje të mira dhe sot nuk mund t'i hedhim poshtë. Por ajo që më intereson shumë për gjithë ata që na ndjekin është, a mund më thush diçka për veshjet popullore të Ibales? Se janë pak të veçanta me sa di unë në trevat e nuk e di, duke përjashtuar kabashin, veshja, instrumenti, që është përdor në atë krahin atje dhe sa janë rujt dhe sa janë vlerësuar? Ibalesit kanë vesh gjithmonë, kanë pas tradita si kur Kosovarët, me një fjalë, kanë pas
Shakësir, kanë pas... Pra do me thënë me Kosovën, me fiset e Kosovës që janë shtrirë në Gjakovën Dukagjinë, kanë pas në ngjashmëri tek etnografia, tek veshjet e grave. Edhe ne bile, ne kemi pas edhe një afërsi të madhe me Kosovë, me të hi, masi njerëzit tonë. Nëse Kosovë me të hi e ka thirrë Serbia, ish Jugoslavia. Sot Kosova është Kosovë, pa atëherë kështu është thirrur dhe ti ke të drejtë që i referosh. Po, në atë kohë, edhe ne kemi pas njerëzit tonë atje Thashi. Si Thashi, ne përjardhja e mirakajve është nga fisi i Thashit. Thashi ka ardhë nga Shqipnia edhe ka ikë për të largue në kohën e Turkut, si për kemi ikë ne, për mos të bo, mos me ju në nështru Turkut. Të shi tha që është edhe Berisha, është edhe Qelza, apo vetëm i Balja? Vetëm i Balja, Buzoni, Firza, edhe Truni, Sakati, edhe... Disa zone, disa krajina, po. Edhe, keni pas gjithni dheshen kosovaqe, me tjesh, me zhgun, me njën tjetër, gratë janë konë me zhypleta, edhe... Me veshët që sot paraqet puka, zakonisht në gjithë... Edhe, pra, kemi pas, edhe kemi majtë derivonë. Atër në këtë zonat kanë artu të më nërshmurë. Si është bërë dasma në Ibale? Dhe cila ka qenë pjesa e arktimit? Kush ka qenë Qiftelia, Fylli, Daullja? Qëfar ka qenë prioritet? Asi gjanë nuk u boke, asi dazëm, asi gjanë nuk u boke për pa Fyll, Qifteli, Lahut, Sharki. Lahut është përdorur? Edhe Lahuta në përdorur. Ma vojnë. Por si edhe Lahuta është përdorur. Bravo. Pa. A kena mban me në emër që Lahutën e ka pas për zemër në këtë krahin, ose që është përfajsu? Mban me në shpi? Në mbi emër? Nuk në imën, se tash unë... Por që Lahuta është përdorë? A përdorë, po ma vonë. Por jere para shkenë Qiftelia, e Fylli, edhe dazmat atërë me qefe, me zona, me dazma... E kam fjallën se të shti di shumë mirë dhe edhe shqiptarët, ku do që ashtu të është mësume me këto, dhe më dhe si në jugë, si në veri, në barapsirë shqiptare ka një regull dhe dasmat e hershme flasë. Nuk është fjalla për sot ka ndryshuar gjithë shka, edhe bile edhe për sot kam kënaqësinë kur e them që ka filluar të vi një sekuencë në dasmat tona të cilët kostumi, vallja, pra të vi kostumi kombëtar, të vi pjesa tradicionale, dhe kjo është gjë e mirë dhe unë jam i bidur që do kthehet, sepse pos u kthym aty ke Tabani, do ne nuk e di se si do përplasemi të Tabani. Problemi shtrohet që mënyra e trajtimit të instrumentit. Pra, ka kënduar i zoti shtëpis, pastaj e ka dorëzu Kresvenit, si shtemi ne, si ka ndodhur? I zoti shtëpis ka marrë Qeftelin ose Kongën, edhe mos ja ka dhënë Mekut, edhe në që osaj nuk ka ditë. Ka kërku ndim, ka thonë, faleminderit shumë, e din filani, si kur me thonë Gjoni tash, edhe ja kanë dhënë Qeftelis, është ma konga dhe gjatë kongës, si ata kanë full, si kanë kënue, nuk kanë një asë një zanë. Pra kanë shkuar gjithë të marrë vështë, është konë një gjanë, jo më mburë, po në krajina tona, dy gjana, shefi, është konë një, edhe mitë pritja, bujaria, ma, jo se në krajina tona nuk ka pas pasanik. S'kanë pas pasanik, kënë konë me bakti, me bujqi, njën tjetër nuk kënë konë pasanik. Edhe, por një tjetër, unë dëruj edhe e ka gjithë Shqipnia, por se rrethi... Ju krenoheni me bujarin dhe respektin? Dhe të krenohemi për ta se kush i ka himran, ka bo vakime i vrat tjetër, djallin e ju kanë sos punt, edhe ka shkuj ka thonë babës vetë në vrajti. Ka thonë jo, jo ka thonë. Masi ke shkel këtu, hajde erë këtu, pa dëndesja. Pra, ne patëm shumë të
dëgjona gjithkushi, bile shqiptari i pat të mira, tash. Edhe nuk du me i sha djemë që ka një kanena, një në tjetës, atë gjithkun, shatë aty ku të shkësh, këna pa thonë, shatë në qatë kishë si të shkësh, shatë mëshirë dhe të bëjsh. Edhe, por si nuk patëm tila zonash si kanë nëllë tash. Si nuk du me i përmenë, se po i din populli shqiptar, pa punë të shkuë, nëse mo nuk, jo me knaqësi, se për 15 vjetë i herë, komunizmi, edhe më vjen diçka jo mirë me full, se në vërhulla bani luft me shqiptarët e vetë, sikur Titoja me Kosovarët. Me shqiptarët e lemata. Por, a i bani blemo mirë se u dha rrugat edhe u tha dhe da për botë. U nërpër rrugat, fëmin, gratë fëmin, ishe një ndërnim edhe në për burgje, edhe ishte një zonë e pa knashme për një njeri si ka kënë shqiptarë. E drejt. Atëhere, unë jam i bindur që sot për fatin tonë të mirë, shqiptarët ka liri, unë i ftoj shqiptarët pjesën tonë të familjes madhe shqiptare që kemi jo vetëm në Kosovë, po edhe në Macedoni, që atë foshje të arrisin të shëndechme dhe të arrisin mirë, sepse shteti më i ri në botë dhe ka përgjithsin që të shkelqej dhe të reflektoj kulturën e lashtë i lire që ne kemi si kom. Ndoj Miraka, unë kam të pyeta për veshit, për etnografin, të pyeta për gjitha këto që lidhen me kulturën e një familje dhe mbar tre vestane, po ne kemi dhe një djalë fis i joti, që për 18 vjetë me radhë, a i ka udhequr festivalin e talentëve të ri në Fush Ars dhe Puk. Ka qenë antarë e ensamblit, Puka, pra me ndua shqitin, si instrumentist i shkelqyr, Pjetër Nimani. Dhe sot, Pjetëri është i juaj, po sot kjo na reflekton një trashëgimi të fisit tuaj që vërtet qiftelia, vërtet folklori, vërtet traditat dhe zakonet, janë në vazhdimësi të ruajtjes dhe të trashëgimisë të tyre. Dhe kjo është privilegj. Dhe ju të nderuar miq, sigurisht gjatë këtij emisioni do të ndiqni orkestrën e Pukës, të cilën unë i kam ndjekur ato festivale jo më pak se 4-5 vitet e fundit, dhe kam shumë filmime, shumë emisione të ndërtuara me ansamblin e fëmijëve, të cilët Pjetër Nimani është udhëheqës artistik, është ideatori Niman Miraka, që ka hedhur gjithë çka, e ka hedhur në tel me fëmijët e vegjël. Dhe sot ka rreth 30, 40, 50 fëmijë që përsëri janë në drejtimin e tij. Dhe kjo tregon që kjo trashëgimi ruhet. Shto diçka. Do të shtoj diçka. Ndjes për kollin, por gjendja kështu është. Do të shtoj diçka. Masi jam këtu në studio, të falënderoj shumë. Edhe në moshën vjetër, si jam, por jam i kënaqur, si po pyet, masi për 50 vjet, masi për 45 vjet, nuk na dha asnjë drejt dhe Miraka vetis, po gjithave shtëpiave të mira në zonën e Ibadës. Po, kjo është. A ka mundësi, por do të flas diçka me shpirt, se janë konë shumë drejtuesa, disa drejtuesa në Pukë, si me të vërtet janë konë me detyra shtetënore, si nuk ne kanë ra bashkënesh sikur ka ashkon ajo, po ne ka mojt mjën tonë. Pavarësisht diktatura, ka thonë, edhe unë, edhe një libër, si ma vonë, do të ashtu. Ja, tani me njëherë do kalujmë të libër. Full për disa njerëz, edhe do t'i ruj të tonë jetën ata burra. Pavarësisht, si rrezimi thotë ndryshej, kurse ne një mundshëm, pavarësisht ne nuk ishte drejt edhe te puna. Pra ka pas me pak fjalë, në qoftë se të nderuar miq, ne jemi dëshmitar. Unë kam lind 57 dhe dhe në Veroqa ka vdek 85. Pra unë jam vetë një njeri të cilin kryetari i kooperativës me thirrje të Dobiç, dhe unë për fjalën Dobiç kam marrë dhe kam pyet profesor Krajen dhe më ka treguar se çfarë do të thotë,
sepse isha i detyruar që të dija për çfarë ma thonë. Pra edhe unë isha me hije, por fal talentit, fal angazhimit tim, nuk kishin ndërman pa qenë edhe unë pjesë e ansamblit. Nuk kishin ndërman pa qenë unë pjesë e krijimtarisë dhe e organizimit, dhe kjo me bënte që i bënd ata që të reflektojnë pozitivitet. Gjithmonë i vëzhguar, por asnjëherë i dënuar, i ndëshkuar. Dhe kur vjen puna, e gjithë kjo tashmë është e njohur. Po unë do të kisha dëshirë të kthehem te Miraka edhe me një pyetje mbas vitit 1990. Ku janë Mirakajt tani? Ku janë Mirakajt? Mbas 90-s? Me të vërtet, ishte shumë vështirë të marrin në post, ose në ashtu, se ishte jo shkollën e lartë, po edhe në filloren, mi filloren, gjimnaz nuk ka ba asni. E të morë vesh. Së djanë, me të vërtet, kemi pas Mojsi Mirakën, djallë një Kolbit Mirakës, edhe u aktivizua me Partinë Demokratike, se ishte shpirti i tij, edhe u aktivizua, edhe i dhanë detyra të mira. Kemi Simon Mirakën, edhe ata, por... Ky ka qëndruar të persekutuar me të përzekutumit e njën tjetër, Sokol Miraka, njerëzit Luk Miraka, atë marrë vesht, por dhije disa, me vjen kes, edhe nuk duhet flasë kur kes për demokracinë. Se kjo demokraci... Pak në sit dhe rezervat janë. Kjo demokraci, si thëmun, thëmë me plët bjendje, jo sikur e kena prit. Edhe tjetra, e të morë vësht, pra, a ka gjonë ma kesh, a ka gjonë ma turp, si mos me pas një drejtues si ka vujt, të jenë o drejtor, jo ma në parlament, e të morë vësht, edhe këto me vjen disa kesh, për këta pushtetarë si janë sot, më vjen kesh se... Nuk e afruan. Nuk e afruan, pra na janë të afruan tonë njëni tjetërin, edhe pak të interesue për popullin. Kam bindjen që gjërat do shkojnë më mirë. Noshta. Jeta do ndryshojnë sepse ne një gjallë. Në Miraka, ne nuk kemi këtu për politikë. Dhe unë normalisht kur flas me një përfaqësues Mirakajve, domethënë nuk kemi hall pa kaluar gjithë atë varg të madh vuajtjesh dhe të mirash që keni bërë, sepse keni bërë dhe të mira pafund. Dhe sot Mirakajt janë shpërndar, janë mirë, janë jashtë atë dheut, janë brenda atë dheut, por kudo kanë emër të mirë dhe janë njerëz të nderuar, besa unë di, nuk kam në informacion që një nga Mirakajt është kriminel, është njeri i trafiqeve, është hajdut, apo kështu, dhe unë kjo me gëzon fakti që familja e mirë ka qenë është dhe mbetet. Tani, ti në Miraka, ke botuar një libër, të cili kam dëshirë ta kem 1 minutë në dorën time. Ja, nderuar miq, libri është Malli i Vendlinjës, pra nga Ndue Gjurë Miraka, flitet për Iballën. Dhe ky është titulli i librit, dhe këtu është vetë Ndoja, i cili nuk ka marruar në fakultet, nuk ka në doktoratur, nuk ka në master, nuk ka një jetë shkollë. Dhe është privilegj që mbas Kolbi Mirakës, që ka botuar një libër për mbar Shqipërinë, për veriun, vendlinjen, po dhe mbar Shqipërinë, Ndue Miraka ka shkruar, ka refyr çdo gjë që lidhet me Mirakajt, të paktën nga lufta e dytë botërore, duke filluar te flamuri kombëtar e deri në ditët e sotme. Por mos harrojmë, në këtë libër i madhi Ernest Koliçi ka shkruar, është botuar këtu, por ka shkruar për Mirakajt, Kolbi Mirakën. Këtu ka shkruar dhe vetë Ndoj, me gjuhën dhe mënyrën e tij. Atë që ka pas në shpirt, që ka një, e ka hedhë në letër. Këtu kam bardhu një këngë për familjen Miraka, e kam kënduar, jo si videoklip, por në audio, duke pa Iballën, se tashmë ju dini teknologjia ka arritur kulmin dhe derisa edhe mësimet po arrim t'i bëjmë online, dhe në fëmijët e shkollës, të tjerat
nuk e di ku e kanë kufirin, dhe ne shohim ballën, shohim kullën, shohim vendin, pra duke e ilustruar çdo pamje me vargjet dhe tematiken që ka kënga, gjithmonë duke u përshtat vlerave dhe duke u përshtat atyre që miraket meritojnë të thuhen sot, të thuhen nesër dhe të thuhen brez pas brezi. Nduaj Miraka, çfarë të ka shtyr për me e ba librin? Dhe si të kanë prit njerëzit tuaj? Si të kanë prit miraket me librin Malli për vendlinjen? Erë, si ta dishti edhe të tjerët, qysh në moshën 10 vjeqare, unë kam anërue, edhe kam thonë, o Zot, a thu, do të kemi mundësi të shkruj, po. Pra, shkolla e ime është 4 vjetë fillore. I kam edhe 2 shkolla të nate, po 4 vjetë jere si kam bon nga shkollës. Edhe kam menue, o Zot, kam thonë, a do t'jen kur, a do të mjepet mundësia kur të shkruj një liber. Edhe e kam botohe, edhe kam shkruje edhe këto Malli për vendlinjen time. Se unë bollëm i jam, e falënëroj shumë edhe rrethin e lirës e të Baldranit, se më kanë respektua e jam së banorit i, por si kur me mërgjumi e kur ashtu anërat i shoh te i balli apus. Edhe, kam menua masi për 40 sa vjet i humi gjithçka. I humi komunizmi e nuk mund ka full, sa kam shkru këto në këtë libër, këtë libër nuk e kam dzerë në për biblioteka, librerie tjere por 100 cop libra jo kam dërgua mizvet e shokëvet. Edhe kush dishrojnë këtë libër. Pra nuk e ke bërë për trega, për trega, jo. Edhe kush dishrojnë këtë libër për ta marrë, unë shkoj e marrë sa duen në lezhë, edhe zhinet këtë libër të shtëpia e Nue Miraks Baldra i Ri. Sigurisht, edhe këtu në Antena Televizion, nëse do të ketë kërkesa, unë jam gati t'i sjeli dhe t'i adresojmë si pas kërkesave të bigjve të cilët i kërkojnë. Edhe, unë jam qaj, si kush do si të dojnë, t'a lexojnë këtë libër, në qofë se unë, pavarësisht, na nuk e kemi pas fjallorin kur me sha. As një njeri nuk kam sha, as edhe njëta si nga kanë banket. Të lutem, normalisht. Nuk e kemi zanatin, por kam full për sistemin, se ishte shumë i kesh, edhe për hesabit tem, ku ka shku komunizmi, jo se flasun, a i vend ka dalë fare. Edhe nër tjerët, në radhe në ralla, pra ne nuk në nëzur fare, boll në pushkatuen, boll në internuen. Por mirakat janë prapë. Kemi djem, kemi nipa, kemi mesa, në përbot. Edhe sot ju, unë kam, do më thënë, kam njoj edhe kam e them me shpirt, edhe sot çdo e mirë që bëhet në këtë vend, pa marrë parasysh, se ne nuk mund të shohim gjithmonë bardhazi, por nuk ka rëndësi kush është në pushtet e si janë pushtet, por nëse një punë e mirë bëhet në Baldre ku ti jeton, bëhet në Lezhë ku unë jetoj, në Shkodër, do të thënë, ne kemi arsyn dhe logjikën të themi që është e mirë. E keqja është e keqja dhe edhe pra, menova të shkruaj edhe kush dë si tashtu. Mund bile kom edhe kom lavdrua edhe njerëz si ata nga kanë një mu dhe dhe i lavdroj prap edhe morëve. Zotë Miraka, të shti kam edhe një gjë lidhur pikërisht me këtë, më falë se të nërpres, po kush ka shkruar tjetër përveç Ernest Koliqit, që ka shkruar një poezi për Mirakën, a kena ndaj autor tjetër të huaj, jo të huaj, po nga ato njerëzit e mëdhaj të skaluarës që kanë shkruar për familje Miraka dhe për Kolbi Miraka ndoshta. Kanë shkruar edhe në Amerikë, ata emigranta, se Kolbi Miraka, unë nuk i di me data e me njën tjetër, janë izolue shqiptarët në Gjermani. Edhe Kolbi Miraka me shoqërinë e vetë e njën tjetër i ka kërkuar, të më falin se nuk i di mirë me pike me presje, por si u ka kërku, ka thonë, se ta janë emigranta politik. Edhe mendimin e Kolbit Miraks e kanë marrë po. Edhe u kanë dhënë letrat, si ku dënë më shkua ti
për Belgjik. I kanë dhënë dokumentin me e marë avioni ose treni. Ku do më shkuet ti? Për Amerikë. Edhe në përmes këtë Mirakës janë bërë të gjitha që ato. Edhe jo se flasun, po flasin të gjithë emigrantat si janë si janë gjallë. Sa fëmijë ke ti? Për publikun kam dëshirë, cili fëmija i pari, 2 dhe 3, 3 duket me sa di unë, apo 4 me gjithë Unë kam 2 djemë, 2 vajza. Ku janë? Ku jetojnë? Edhe djali i madh është në Zvicër, tjetri është në Itali. Edhe Vajza është martuar për italian? Po, një vajzë e kam të martuar me një italian, një tjetër martuar në fushash. Bravo. Edhe jetojnë mirë? Janë të gjithë mirë? Jetojnë shumë mirë. Bashkëshortja jote? Po, mirë, shumë mirë. Jemi Keni kaluar mirë gjithmonë? Jemi shumë mirë. Pra do thëmë disa, se unë në 93-94, 2 djemët e mi i kam kaluar me skaf. Me skaf të pagua ka 1.200.000 lek të asaj kohë. Edhe kur më kanë thonë, djemët, ne shikushin ata skafistat, se kishin mush njerëz shumë, edhe u ullke skafi, me gjithë dikon dobt e me ull e me lshua në detë. Pra naj nuk kemi pas. As me këtë demokraci privilegje. Me këta kemi pas shumë, se unë kur përmeni demokracinë, unë shohna në kam. Të gjdo shqiptar e donë, edhe kjo nuk ka diskutim. Jo nuk shohna në kam, se nuk du me hinë politikë, për drejtuesat se njerëzit tonë janë në përbot. Pse mos jenë një punë e një anë tjetër në Shqipni e mos largonë. Por inshallah, do në të madhit Zot, inshallah, e do të afrohen gjonat, e do të shkojnë të në gjonat për vend. Nduj Miraka, po shkojmë drejt fundit e emisionit. Unë jam shumë i privilegjuar që të pata studio dhe të ndëruar mish, ju sot po ndishti teorikisht mbi familje Miraka. Në fakt, unë i premtoj në Miraks, dhe jo vetëm këti, që kamera e antena televizion do të shkoj pikrisht të kulla të rënjët e vjetra të familjes Miraka. Pse jo? Edhe të shumë familjeve të tjera të cilat janë të lidhura me kontribute pro e kundra kove për mu pak rëndësi ka. Për mu ka një rëndësi, çdo familje që ka ruajtur me prioritet traditat, zakonet, që ka ruajtur gjuhën, që ka ruajtur familjen, që ka ruajtur vendin, që ka ruajtur flamurin, që ka ruajtur çdo ideal, që është lidhur pikrisht me fisin, dhe me fare, dhe me trashëgimin, dhe me origjinën, ai është i vlerësuar, është i nderuar dhe është i respektuar deri në fund. Dhe mirë është që kamera jon të jetë atje dhe do të jetë atje që të mësoni drejt për drejt pak më mirë, më konkretisht dhe më duke prekur faktet historike, duke prekur vendit, duke prekur gjithçka ka ndodhur atje në emisionet e ardhshme. Dhe kjo do të jetë patjetër një lëvizje jo vetëm për Mirakajt, e kuptoj, po jo vetëm për Mirakajt, por do jetë një lëvizje për gjithë vendet, trevat, familjet, si që janë shumë të njohur në Malsin e Madhe, në Dukagjin, në Mirdit, në Jug, po tjetë mundur deri në Prevez, pse jo, që kanë lidhje me kontributet për kombin, për adhen, për familjen dhe për gjithë shka të bukur. Ne jemi një vend dhe një histori e pa esploruar. Dhe duke qenë se unë jam pjesa më e vogël e kësaj, më e vogël, kam për detyrë ato që unë ndjej, që njoh, dhe që kam arsyn dhe logjiken për efekt të emisionit tim Votër Folk, që lidhet drejt për drejt me kulturën e personave, familjeve dhe trevave, të shkoj atje ku është vendi, mbasi mundësit ne kanë krijuar dhe na mbetet vetëm angazhimi ynë dhe të mos pritojmë, por të jemi gjithmonë aktiv. Ja për shembull këtu keni një foto e cila lidhet me një organizim me fotografit e familjes Miraka, duke përfshirë edhe ministrin, po duke përfshirë të gjithë Mirakajt në kishën e
i babës. këto kjo Po, në nënshkrimi i? Po, si është për hebrit. Po, bravo. Ja ku është pra vendimi i Kolbi Miraks për të bërë pasaportat, për t'i pajisur hebrejt me pasaporta shqiptare dhe për t'i kaluar në një vend sigurt, si që ishte dhe mbeti në perëndim Italia. Dhe prej aty, sot, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe çdo shqiptar, është mirënjohës për gjithë kënd që ka kontribuar për shpëtimin e jetës së hebrejve. Por në rastin e Kolbi Miraks është një rast unikal të shpëtosh dy biveta aq ditë sa ka qenë ministër, me një urdhër special i ka pajis me pasaport dhe i ka shpëtuar pa damtuar asnjërin prej tyre. Të më falësh diçka. Po. Kam diçka. Janë, a thonë disa herë në televizor, edhe janë mburr edhe shteti jonësët për këtë gjë. Po nuk është fol hiç se i ndërruar me Kolbi Miraka e ka bërë këtë gjë. Është pra, ja. Edhe tash nuk jam i kënaqur unë si unë jam i kënaqur për punën. Ne jemi sot para kamerave. Dhe mos harro, një ky ekran që duket i vogël në pamjen vizuale është ekran i madh. Është ekran kombëtar. Janë miliona njerëz që na ndjekin. Dhe sigurisht do të ketë reagime, do të ketë dhe falënderime dhe unë i bashkohem urimit që lavdi veprës dhe kontributit të Kolbi Miraks për shkollën Shqipe Nibale, për shpëtimin e hebrejve, për ngritjen e flamurit dhe për gjithë çka të mirë që ka bërë për vendin dhe kombin e vet jashtë politikës. Nduaj Miraka, tani ne jemi në fund të emisionit. Do të kisha dëshirë nga ti një përshëndetje, kuj do t'ja dërgosh, duke filluar tek familja jote, tek stafi i televizionit, tek publiku që na ndjek. Çfarë do të thuash në këtë emision me Gjon Frokun për fund të këtij emisioni, duke pas parasysh që ne nuk mbyllim asgjë këtu. Drejtarja mbetet gjithmonë e hapur. Unë me të vërtet, në radhë parë, falenderoj familjen, djemt, si më kanë mbështet në këtë punë, më kanë ndihmuar. Bravo. Një. Tjetra, do të falenderoj shumë, pavarësisht se ty të kam këtu, Zotin Gjon Froku, si me këngën e Mirakajve, jam interesuar me marr këngëtar nga Puka edhe nga Dugazini, edhe nga krahina tjera, dhe mi kanë rrodhë krahët edhe nuk kanë ra dakord me fol se diçka, jo se ka fol edhe për këngën keq për këngë, por nuk u kanë pas prap frikë. I lavdëroj ty personalisht Gjon Frokun, si më ka ndihmuar edhe për me bë këngën, edhe falenderoj edhe shumë burra të lirsh, si me kanë ndihmuar, e më kanë përkrah, e më kanë thirrë, edhe më kanë dhënë dorën, se nuk kam qenë le i ardhën nga Puka, po nuk jam qenë asnjëherë me shkollë, nuk jam qenë kush e di se si, dhe më kanë ndihmuar, edhe më kanë afruar, edhe i falenderoj shumë nga shpirti e nga zemra. Edhe falenderoj ton në atë libër, se unë në librin si kam bëmun, kam edhe opinione nga burra, nga drejtora, nga njerëz të rrethit lirë. Që kanë dhënë mendimin e vet për familjen e vet. Edhe kanë shkruar atë, do t'i falenderoj shumë. Ata edhe do t'i falenderoj edhe ata si mi kanë nxjerrë nga arshivat e shtetit për të kaluar, se unë nuk kishte ditë me gjetë. Shumë drejt. Edhe ty të falenderoj edhe një zotëri, si më ka ndihmuar Fran Laska. Për redaktimin e librit. Bravo qoftë. Edhe e falenderoj shumë i bashkuam jurimit. Një njeri, se na jena tonë në Shqipëni nuk ka është i poet i mirënjohur. Nuk ka të huj, po jemi edhe na duket Merdita, Dugazini, më afër se si. Një familje jemi, të gjithë jemi një familje. Na të gjithë ne jemi një grusht, jemi një shqiptar të gjithë, jemi tonë për njëri tjetrin. Pavarësisht na kanë dalë diçka rrymat e njën tjetër, politikat të tjera, e falenderoj edhe ato shumë se më ka ndihmuar edhe për librin, edhe më ka ndihmuar ku kam pas nevojë. Nduaj Miraka, për brezin e ri dy fjalë. A do ishe i mendimit që ata t'i lexojnë këto histori, jo vetëm Mirakave, po të gjithë familjeve, po të gjithë kombit,
A do ishe që ta ruajnë gjuhën, ta ruajnë kulturën, ta ruajnë trashëgimin? Cili do jetë mesazhi jot për brezin e ri? Jërë të falenderoj shumë për pyetjen si ma bëne. Në radhë parë, unë do të më lexojnë edhe tonë shqiptarët, po do të më lexojnë edhe dimët e Emirakajt vetë. Kam me ata më tepër si të ruajnë gjuhën, të ruajnë zonat, mos këshyrin se kush ne boni me komunizëm, kush ne boni ata, se jemi gjithë shqiptarë. Edhe prap me shqiptarët, e kryesisht me Emirakajt, mos t'i harrojnë dhen linjen e vetë. Se dhen linje, dhen më të mirë, nuk ka pas drejtuesa, e të thëmë edhe me pjotë bine, jo se jam kush e disësi, se dhen më të mirë Europa nuk ka së Shqipnin, por nuk ka pas njerëz, po nuk i kanë lënë me punu si kur kanë dash. Prandaj u bëjnë thirrje, mos me harru Shqipnin, mos me mësua gjuhën, si janë të mësua të në gjuhët e bosë, por gjuhën Shqipe mos të harrojnë kalamaj, edhe vend linjën e vetë mos të harrojnë. Edhe dikush në kofë sashtë i thirrën e firmë e fort, ose anë i drejtues i mirë, mos me pritu e marë në Shqipni, se për bes kemi nevoj për burrat mirë e për drejtuesat. Për ndim, kena nevoj për përgraje, po. Që populli shqiptar. Atëhere të ndëruar teleshikues, kudo që në ndishti, duke falderuar nga zemrën në Birakën për qenjen sot e studio dhe për refimin shpirtëror që këtë bëri, për gjithë historinë e familjes e ti, unë ju uroj të gjithve dëgjim të shikim të këndshëm. Dhe sigurisht, kënga e Mirakajve do tjetë në sfond, sigurisht do shqipni në fund për mbyllje, do shqipni dhe treven e asaj zone. Me këte emision, unë ju ftoj që në çdo javë do jemi bashkë, mendimet tuaja janë të mirë sa ardhura, falënderimet dhe urimet nga ana jonë janë me gjithë zemër për ju, për familjet tuaja, të keni fat, të keni jetë të mirë, të keni të ardhme të mirë dhe të shkojmë të integrohemi si shlakahije, si shqiptar. Nga emisioni Votër Folk, këtu në Antena Televizion, nga unë Gjon Froku, miru pafshim në emisionin e ardhshëm.